Oda Jana Yll, jemi në Angli. Tani janë bërë të gjithë materialist, vetëm të kalojnë ditët, thot Maja. Nga Anglia në Itali, përshëndetje Diana, femrat janë shumë materialiste, se pretendojnë shumë sot dhe ju kam gjanë në veçanti Leonen, se është gigant. Faleminderit. Leone. Nga Italia në Itali, përshëndetje dashurisa për temën, të dyja gjinit janë materialiste, sidomos meshkujt e sotëm, jo burrat e vërtet. Njëri më kërkoj telefon që të vazhdonim lidhjen. Qa thume? Mun ka ndodhe kundër të...